Ushtrimi 15. I jepet funksioni f y bares me 2x për x më të mëdhenj ose bares 0 dhe minus x për x negativ. Kërkesa e parë thotë skiconi grafikun e funksionit në planin koordinativ. Shohim që funksioni jepet në dy ndarje. Njëra pjesë është y bares me 2x dhe do ndërtojmë grafikun e këtij funksioni, por vetëm për x më të mëdhenj ose bares 0, dhe pjesa tjetër është y bares me minus x vetëm për x negativ. Me qënë se këto janë dy funksione të fuqisë parë në lidhje me x-in, grafikisht paraqesin drejtë, pra janë funksione linear. Kështu që, për të ndërtuar këto drejtëza, në mjaftojnë dy pika, në fakt do jenë gjysmë më drejtëza, sepse e kemi të ndarë bashkësinë e numrave real në dy pjesë, njërë për x pozitiv, njërë për x negativ. Atëherë marrim drejtëzën e parë, i japim x-it dy vlera, pozitive, ose dhe 0, dhe gjejmë dy vlera për y-nin. Atëherë, nëse x-i është 0, y-i do jetë 2 herë 0 që bëjnë 0. Nëse x-i është 1, y-i do jetë 2 herë 1 që bëjnë 2. Dhe ndërtojmë në planin koordinativ pikat me koordinata 0, 0 dhe 1, 2. Me që nëse do ndërtojmë grafikun në funksionet vetëm për x pozitiv, do jetë kjo gjysmë drejtëza e kërkuar. Ndërtojmë tani pjesën tjetër të grafikut që është y bares me minus x për x negativ. Ik edhe këtu japim x-it disa vlera dhe gjejmë vlerat e y-nit. Na mjaftojnë dy vlera për të ndërtuar një drejtës. Në që ose x-i është i barabart me minus 1, y-i do jetë minus minus 1 që bëhet plus 1, dhe në që ose x-i do ishte minus 2, y-i do ishte minus minus 2 që bëjmë plus 2. Atëherë ndërtojmë pikat me koordinata minus 1, 1 dhe minus 2, 2. Kjo do ishte pjesa e grafikut të kërkuar. Në pikën 0 do kishim rreth bosh, sepse pika x bares me 0 nuk është pika e grafikut të këtij funksioni. Atëherë kjo do ishte për grafiku i funksionit të dhënë. Kërkesa tjetër tani thotë njësoni sipërfaqen e figurës që kufizohet nga grafiku i këtij funksioni dhe nga drejtëza y bares me 2. Drejtëza y bares me 2 është një drejtës paralele me boshtin e abshisave, dhe që kalon nga y i barabart me 2. Ne duam të gjejmë sipërfaqen e figurës që kufizohet nga ky grafik dhe nga drejtëza y bares me 2. Atëherë, në qoftë se sipërfaqja